Në orët e mbrëmjes në mbledhjen e KQZ-s, kryeshefi i sekretariatit Burim Ahmetaj ka thënë se do të zgjidhin të gjitha problemet e votuesve jashtë Kosovës, që atyre u janë paraqitur në procesin e regjistrimit dhe verifikimit. Ahmetaj ka theksuar se do të mundohen të korrigjojnë këto çështje teknike dhe ta përgatisin një raport e ta sjellin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.